përsërisht përthim në Rusi. Këtë herë ka qenë një ndërtesë në qendër të Shën Peterburgut, ish kryeqyteti i Rusisë Cariste, në katin e parë të së cilës ka patur një shpërthim të fuqishëm. Njoftime për viktima ende nuk ka, por nga mënyra ky shpërthim i fundit gjan me ato të javëve të fundit, ku në total gjetëm vdekjen rreth 300 vet. Ndërkaq, në Moskë është zhvilluar sot funerali i Raisa Gorbachovës, një ceremonie menduar të ishte ngushtë, por që morën pjesë shumë qytetarë të kryeqytetit. Bashkëshortja e ish presidentit të vetëm të Bashkimit Sovjetik është varrosur në varrezën e manastirit Novodjevich, ku prehen eshtrat e shumë personaliteteve të njohura, si Nikita Hrushov apo nobelisti Boris Pasternak. Në ceremoninë e sotme nuk janë parë përfaqësues të klasës politike, me përjashtim të ish kryeministrit Primakov dhe bashkëshortes së Jelcinit Naina. Në Tajvan rritet numri i viktimave si pasojë tërmetit të SHN-s. Burimet e agjencive të ndryshme të lajmeve kanë bërë të ditur se numri i kufomave të gjetura në ngërmada ka arritur në mbi 2100 vet. Janë shumë skuadra shpëtimi të ardhura në ndihmë nga Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Singapori dhe Turqia, që punojnë së bashku me kolegët e tyre tajvanes. Ndërsa sipas Ministrisë së Brendshme të Ishullit, janë mbi 7800 persona të plagosur si pasojë tërmetit të fuqishëm prej 7.8 ballë sipas shkallës Richter. Megjithatë, nuk dihet ende asgjë për fatin e rreth 2000 vetëve pas tërmetit të fillimit të javës. Komuniteti Europian ka ofruar 500.000 euro për eliminimin e pasojëve, ndërkohë që edhe Kina është shprehur e gatshme të dërgojë në ishull disa skuadra me mjek dhe medikamente. Sonda Mars Climate Orbiter i shkëput lidhjet me NASA. Sot në mëngjes, teksa ishte parashikuar që sonda të hynte në orbitën e planetit të kuq, bëhet e ditur se nuk ishte asnjë lloj mesazhi. Ajo është lëshuar në hapësirë më 11 dhjetor të vitit të shkuar me misionin të studiojë misteret e atmosferës së Marsit, sipërfaqen e tij dhe të vërtetojë nëse kishte gjurmë të mjaftueshme jete në planetin e ngjashëm me Tokën. Por misioni më i rëndësishëm i saj ishte mbajtja e kontaktit me NASA-n, pasi kjo e fundit përgatitet të dërgojë në hapësirë një sondë të dytë më 3 dhjetor të këtij viti, të quajtur Polar Lander.